Është anuluar sërish seanca për fjalët përfundimtare në gjygjim për zjarin në spitalin modular që ndodhi më 8 shtator të vitit 2021. Seanca është anuluar për shkak se mungoi avokati i njërit prej të akuzuarve Artan Etemi. Në arsyetimin e tij, Artan Etemi tha se deri në momentin e fundit, avokati e ka konfirmuar pjesëmarrjen, ndërkaq për shkaqe shëndetësore nuk ka mundur që të jetë prezent në seancë. Gjykatësi në këtë lëndë, Jordan Velkovski, me këtë rast paralajmëroi se në seancën e radhës duhet që të gjithë të jenë prezent, për shkak se duhet të jepen fjalët përfundimtare. Seanca e radhës do të mbahet më 29 maj në ora 10. Prokuroria themelore publike në Tetov gjatë vitit 2022 ka ngritur aktakus nda ish drejtorit të spitalit të Tetovës Florim Besimi, ish drejtorit ekonomik të spitalit të Tetovës Artan Etemi, përgjegjësit të qendrës COVID, Boban Vucevski dhe spitalit klinik të Tetovës si person juridik. Ish drejtorët Florim Besimi dhe Artan Etemi ndiqen penalisht të se nuk kanë vendosur aparate për shuarjen e zjarit, ndërsa Boban Vucevski akuzohet se ka lejuar të afërmit e tyre të hynë në dhomat e spitalit, ku ishin të shtruar pacientët, ndërkaq si person juridik, spitali klinik i Tetovës akuzohet për rrezikim të sigurisë së përgjithshme dhe mosveprim në përputhje me rekomandimet në kohë të pandemisë. Për zjarin në spitalin modular në Tetov, janë bërë dy ekspertiza, njëra nga institucionet vendore e tjetra nga forenzik të Gjermanisë. Të dy ekspertizat kanë konstatuar se zjari ka filluar në njërën nga dhomat ku trajtoheshin pacientët në kablon vazhduese dhe më pas është përhapur në tër modularin. Ndërkohë familjarët e viktimave disa herë për mediat kanë thënë se nuk kanë besim në drejtsinë vendore. Ata kanë thënë se rasti duhet të ketë dhe hetim ndërkombëtar, pasi si pas tyre, nuk janë akuzuar të gjithë personat përgjegjës për këtë tragedi. Avokatët e të akuzuarve Florim Besimi, Artan Etemi, Boban Vucevski si dhe Spitali Klinik i Tetovës në seancat paraprake ka njoftuar gjykatësin se të njëjtit nuk do të prononcohen në seancën për fjalën përfundimtare. Ndryshe më 8 shtator të vitit 2021, në orët e mbrëmjes ka shpërthyer zjarr në spitalin modular të Tetovës, me çrast jetën e kanë humbur 14 persona, në mesin e tyre pacient, mjek dhe fëmijë.